keni përshukar. Tash kemi, ka me prezentu Universitetit Prishtinës, ku janë dhe Tema Medjekaj, Qëndrim Neziri dhe Arian Tëvanika. Përshëndetje kolegë, përshëndetje pranishëm, si që prezentuam, na jem nga Fakulteti Ekonomik Universitetit Prishtinës, unë jam Arianti, kolegu vetimi dhe qëndrimi. Sot se bashku do të mundohem të trajtoj një temë që prej një nga segmentet më të rëndësishme të çdo ekonomie në botë, e është fjala për bizneset e vogla dhe të mesme, ose shkurtimisht BVM. Theksin do të vëm tek, apo theksi trajtimi do të vë tek tema për diskutim si është mbështetja për zhvillimin e bizneset e vogla dhe të mesme në Kosovë. Qasja e punimit kësaj teme është bërë në disa pika, ku fillimisht do të flas për kufizimin, për specifikat dhe rëndësinë e BVM-ve në mënyrë që të arsyetojmë edhe temën për të cilën do të flasim. Sa i përket për kufizimit, në literaturat që hasin, por edhe në rregullore të organizatave të ndryshme ndërkombëtare, është një vështirësi që të gjejmë dy për kufizime identike. Kjo rrjedh nga fakti se edhe kriteret në bazë të cilave për kufizojnë BVM-t janë mjaft të ndryshme. Ato mund të jenë kriteret cilësore dhe sasiore. Me qëllim apo problemi lind tek kriteret cilësore në kuantifikimin e tyre të sakt me unë të vlera. Andaj me të përshtashme janë kriteret sasiore. Te kriteret sasiore dhe këtu kemi numër ndryshme të kriterëve, mirë po me të përshtashme për studim është numëri i të punësuarve. Edhe brenda për brenda këti kriteri hasin për kufizime ndryshme të autorëve, të organizatave, mirë po ne me qëllim që t'i abstrahojmë të gjitha këto ndërlikushmëri apo kompleksitete, BVM-t i dhëmë, apo të strukture me BVM-ve e dhëmë në rëndën nga 0 dhe në 250 të punësuar. Ky konstatim mbështetet edhe nga Bashkimi Evropian, që është një nga kriteret më të zbatuara si për studim ashtu edhe për kategoritë e tjera. Për kufizimin e Bashkimit Evropian mbështetet në tre indikatorë: në numërin e punësuarve, qarkullimin vjetor dhe totalin vjetor në bilancin e gjendjes. Me marrëveshje që numri i punësuarve të merret si kriter bazë, atëherë për plotësim këtij për kufizimin, numri i punësuarve duhet të jetë gjithsesi i përmbushur dhe njëri nga dy kriteret tjera, qarkullimi vjetor apo totali vjetor në bilancin e gjendjes. Sa i përket numrit punësuarve, Bashkimi Evropian mikrobizneset i vënë në rangun deri në 10 punëtor, nga 0 deri në 10 punëtor. Bizneset e vogla nga 10 deri në 49 punësuar, kurse bizneset e mesme nga 50 deri në 250 të punësuar. Çka i karakterizon bizneset e vogla dhe të mesme? Çka atribute shoqë atribuohen natyrë dhe apo specifika të klasës në vazhdim? Një nga specifikat e BVM-ve është inovacioni. Fjala inovacion në kuptim thjesht mund përdoret si një diçka e re, një prurje e re që vjen tregu, apo një modifikimi një produkti mbi diçka bazë para praktikisht. Vëllëntimet e kohës kanë të regu se bizneset e vogla dhe të mesme kanë qenë si qendra të inovacionit. Andaj edhe zbulime apo shpikje të kohës si kanë qenë helikopterët, aviomotorët, klimatizimi, transmisionet automatik, kanë linë pikrish në bizneset e vogla dhe të mesme. Diçka tjetër që i karakterizon ato është fleksibiliteti. Fleksibiliteti mund të kuptohet si një aftësi për të ndryshuar dhe për të përshtatur ndaj një disit, nuk është diçka tjetër. Antërëndësia të shihet në mundësinë atyre që mënyrë sa më të shpejti evitojnë apo të korrigjojnë veprimet e marra që lidhen nga çmimi, asortimenti, ambalazhi e deri në instancën e fundit edhe të ndryshimit të tërësishëm të veprimtarisë. Karakteristikë tjetër është edhe marrëdhënia direkte me klientin. Pasi që bizneset e vogla operojnë në një treg më të ngushtë, në një segment tregut, në një treg lokal, atëherë është mjaft e logjikshme që ato të bizneset e vogla dhe të mesme të jenë më afër dëshirave dhe kërkesave të konsumatorëve dhe në atë mënyrë që përshtaten atyre. Për dallim nga bizneset e mëdha apo korporatat që këtë marrëdhënie apo këtë kontakt e bëjnë në mënyrë indirekte përmes departamenteve, njësive, selive apo dhe agjendave tregtare. Në qështë me të dhe të fanë se kemë bëjnë me një nga segmentet më të rëndësishme të ekonomisë, atë e leqojnë pak si qka u jetë këtyre këtë rëndësi. Dhe rëndësit e BVM-ve është punësimi, si kategori shumë e rëndësishme për ekonomi. OECD-a një organizatë ndërkombëtare vlerëson se 90% e bizneseve, të totalit të bizneseve janë bizneset vogla dhe mesme,
e në të cilën punësojnë 63% të fuqisë punëtore. Rezultatet e orientimeve kanë treguar se edhe brenda bashkimit evropian të punësuar në BMW janë afërsisht 2/3 e totalit të punësuarve. Për qëllim studimi do t'i analizojmë dy ekonomi të rëndësishme apo dy ekonomi thuajse më të mëdha të botës, Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Evropën. Ku në Shtetet e Bashkuara të Amerikës shohim një numër të biznesit të dollarit mesme që shkon deri në 21.2 milion ndërmarrje. Kurse në Evropë ky numër bie për 2 milion ose është për 2 milion më i vogël, afërsisht që është 19.3 milion ndërmarrje. Sa e përket përqindjes që BVM kanë në totalin e ndërmarrjeve, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës përqindja shkon në 99.72. Aty diku në shtatë në Evropë me 99.74% të biznesit të vendeve mesme në totalin e bizneseve. Sa e përket përqindjes të punësuarve në bizneset të vogla të mesme në Amerikë është afërsisht gjysma e të punësuarve në sektorin privat, që është në saktësisht 49%, kurse në Evropë kjo përqindje shkon deri në 70%. Rëndësitja tek bizneset e vogla të mesme shihet edhe tek oferta në treg, tek diversifikimi i produkteve dhe teoria e niçeve. Diversiteti i produkteve shihet në lloj-llojshmërinë e produkteve që ne hasim në tregjet ku bizneset e vogla të mesme janë adekuate. Kjo rrjedh nga teoritë ekonomike që kemi mësuar se në një konkurrencë tashmë me numër të madh biznesesh, tendenca se të ndërmori është që produktit të vetë fishtoj atributet veçanta, në mënyrë që tjetë më konkurruar në treg dhe të blirë nga konsumatorët. Atëherë kjo ndikon në shumë lojshmëri të produkteve në tregjet ku biznesit të vogla dhe të mesme janë prezente. Si dhe teoria e niçeve, si teori shumë e rëndësishme e ekonomisë, rëndësinë e bizneseve të vogla dhe të mesme e shenë në pozicionimin e tyre në disa segmente, apo në segmentet e tregut, që ndoshta për bizneset e mëdha do të ishin të papërfillshme. Si shembull mund ta marrim një transport me një minibus nga një fshat në një qytet. Është një linjë që ndoshta për kompanitë e mëdha transportit nuk është me interes, nuk shihet që ti hyjet asaj pune. Por për ndërmarrjet e vogla të mesme ky relacion mund të gjenerojë të ardha dhe është një domethënës edhe për fshatarët në këtë rast. Tek konkurenca, rëndësia bizneset të vogla të mesme shihet tek numri i ofruese dhe raporti cilësishme. Për numrin e ofruese, po më dhe më herët nga statistikat se në gjitha ekonomitë e botës po thuaj se numri i bizneseve dhe bizneset të vogla të mesme është absolutisht më i madh se gjitha llojet e tjera të bizneseve. Andaj kjo ndikon edhe në rëndësinë e tyre që në numrin e ofruese në treg. Por ku shihet kjo rëndësi, çfarë do thotë kjo? Kjo ndikon pikërisht tek raporti cilësishme. Pasi që kemi mësuar edhe më herët në teoritë e ekonomisë, se në një ekonomi me një numër të madh të biznesesh dhe ndërmarrjesh, gjithashtu tendenca është që çmimet të ulen dhe cilësia e produkteve të rritë. Rëndësi tjetër që shihet tek bizneset e vogla të mesme është edhe tek rritja ekonomike. Tek rritja ekonomike shihet se BMW gjeneron mjaft ardhmë nga tatimet dhe kjo konsiston edhe në rritje të GDP-së. Bizneset e vogla dhe të mesme me që thamë kanë një shtrirje më të ngushtë, mund të konstatojmë sa tonë shumicën e vendeve janë si bizneset vendore. Andaj, kontributi me madhësht i tyre është në tyra që realizojnë nga tatime për shtetin e vetë, e që është dimë se e njëra nga tyra të kryesore që realizojnë që do bëzjet i vendit. Po ashtu kjo në mënyrë zinxhirore apo përmes multiplikatorit gjeneron edhe rritje të GDP-së së atij vendi. Rëndësia e BMW-ve është edhe balancimi i tregut që shihet tek kundërbalancimi i monopoleve dhe oligopoleve si dhe demokratizimi i tregut. Sa i përket kundërbalancimit, ne mund të dimë se në një ekonomi ku numri i bizneseve të vogla dhe të mesme është i madh, atë gjithë tendenca është që të realizohet një luftë e fshehur në luftimin e tyre ndaj monopoleve dhe oligopoleve apo edhe ndaj marrëveshjeve që mund të bëjnë korporatat e vëllai që njihen si kartele. Po ashtu edhe tek demokratizimi i tregut, një treg me një numër të madh të biznesesh, por edhe me një konkurrencë të ashpër, tendenca është që bizneset çdo herë t'u ikin konkurrentës. Atë në këtë mënyrë, me këtë tendencë për t'u ikur konkurrencës dhe me një numër të madh biznesesh,
bëhet një diversifikim apo shpërndarje mjaftësimi të këtyre bizneseve të vogla dhe të mesme, sa i përket aspektit sektorial nëpër sektor të ekonomisë, apo dhe në aspektin gjeografik me shtrirjen e tyre nëpër hapësira ndryshme dhe regione ndryshme të vendit ku ato vetojnë. Fjalën e Federit Betimit. Atëherë, përëndësinë dhe rolin e bizneseve të vogla dhe të mesme në botë, falem, e sigurisht se këto biznese ka një rol të madhe edhe në Kosovë. Pasi që duke shkuar nga vendet që janë të zhvilluara, në vendet në zhvillim, rëndësia e këtyre bizneseve vjen duke u rritur. Sektori privat luan një rol të rëndësishëm në çdo ekonomi kombëtare, pra në çdo shtet, e gjithashtu edhe në Kosovë sektori privat pra luan një rol shumë të rëndësishëm, sidomos në punësim, në të hyra nga taksat edhe në rritjen ekonomike. Sektori privat në Kosovë kryesisht përbën nga bizneset e vogla dhe të mesme. E në kohën e pas luftës, zhvillimi i këtyre bizneseve të vogla dhe të mesme nuk premton të shumë, mirë po, tani kur Kosova është në një shkallë të tranzicionit, këto biznese po përjetojnë ekspansion të shpejtë të zhvillimit, e sidomos bizneset individuale. Për të parë rëndësinë dhe së sa janë të pranishme apo jo, sa janë numrat këto biznese të vogla dhe të mesme në Kosovë, ne i kemi paraqitur në tabelë. Këtu e shohim se nga totali i përgjithshëm për të gjitha bizneseve në Kosovë, 99.9% prej tyre janë vetëm biznese të vogla. Këto dhe të mesme. Këto biznese punësojnë 81% nga numri i përgjithshëm i të gjithë të punësuarve në sektorin privat. Këtu duhet të përmendim dashurmendin të përmendim mikroëndërmarrjet, të cilat janë me përqindje 98.4% dhe punësojnë 64% të punëtorëve, domethënë nga numri i përgjithshëm të cilin janë të punësuar vetëm në sektorin privat. Kur jemi të struktura e bizneseve të vogla të mesme, duhet të përmendim dhe të theksojmë se këto biznese nuk kanë një lëramani të aktiviteteve, të një lëramani të fushave në të cilat i zhvillojnë aktivitetet të tyre ekonomike. Mëse shumë të biznese të vogla dhe të mesme në Kosovë janë të përqendruar në fushën e tregtisë me 55%, për arsye se në këtë fushë për të filluar një biznes, kërkesa për kapital fillestar, domethënë është shumë e vogël. Pastaj fusha e dytë më frekuentuar nga këto biznese është ajo shërbimeve me 24%, pastaj fusha e prodhimit me 18%. Të gjitha fushat e tjera marrin një përqindje vetëm 8%. Për nga aspekti i pronësisë, bizneset e vogla dhe të mesme në Kosovë prinë bizneset e individuale me 75%, shoqërime përgjegjësisë të kufizuar janë 23%, ndërsa kompani të huaja dhe ortakri marrin 1% shumë të vogël, vetëm 2% pra të dyja të bashku. Klima për zhvillimin e bizneseve të vogla dhe të mesme në Kosovë natyrisht është rëndësishme të dimë se çfarë klime apo çfarë kushte i ofron shteti i Kosovës këtyre bizneseve të vogla pasi që kanë rëndësi mjaft të madhe në ekonomi. Viteve të fundit të Kosova është vërejtur një rritje e vendijes për të përkrahë pra këto biznese apo për të përkrahë zhvillimin e tyre. Kjo ngritje e vendijes pra në Kosovë ka rezultuar edhe në ngritjen e rangimin e përgjithshëm të Kosovës në raportin Doing Business. Raporti Doing Business është një raport i Bankës Botërore i cili studion aktivitetet e të bëjt biznes të nisën e të nisën e 83 shteteve anë banë botës. Ky raport, studimet apo mësimet e veta i bazon kryesisht në disa indikatorë të cilët këtu i kemi përmendur, ata në të cilët Kosova ka pasur lëvizje pozitive. Vlen të përmendim procedurat të regjistrimit në numër të cilat janë zvogëluar nga viti 2014 në vitin 2015. Kozgjatja e regjistrimit në ditë që ka qenë të 30 ditë apo një muaj është zvogëluar në 90 ditë, si dhe regjistrimi i pronjes nga 28 ditë në 27 ditë. Strategjia mbështetjes së bizneseve të vogla dhe të mesme në Kosovë. Natyrisht na intereson që të dimë se çka ka bërë diçka më thelbësore apo më konkrete institucionet tona për të përkrahur këto biznese. E kur jemi këtu duhet të përmendim këtë strategji e cila është hartuar për vitin 2012 deri në vitin 2016, mirëpo që ka mision deri në vitin 2016.
Në kuadrë të kësaj strategjie hyn shumë qëllime apo objektiva, qëllime apo objektiva të cilat mbështesin zhvillimin e bizneseve të vogla dhe të mesme. Mirë po kryesisht kjo strategji del me katër qëllime të cilat janë më kryesore. E ajo është një ngritja e fiskalizimit, ku dihet ku kjo ban ajo të kuptojnë se dëshon të shkojnë gjithnjëherë më shumë drejt formalizimit të ekonomisë sonë. Pastaj qëllimi i dytë është tërheqja dhe drejtimi i fondeve nga diaspora, pasi që dimë se çfarë ndësie kanë të ardhurat apo fondet që vinë nga diaspora për ekonominë tonë. Qëllimi i tretë është përmirësimi i lehtësimit të hapjes së bizneseve, ndërsa në fund është përmirësimi i qasjes në financat të këtyre bizneseve, ndërsa për më shumë përmirësimin e qasjes në këto financa do të flasë kolegu. Arsyet se shumë bizneset vogla të mesme me bashkohen edhe bizneset janë për arsyet shumë. Ta njërë kujtër se numri bizneset vogla të mesme kanë hiset vogën e treg dhe janë me karakterizohen me papurqi ose mund të them me papurfillshmëri. Arsyja më kryesore sepse bizneset e vogla të mesme regjistrohen në rrjetet të bizneset është se rrezimi i fuqizon bizneset e vogla të mesme. Në rrët zemë nuk kuptojmë një metodë efektive të marketingut që mundëson zhvillimin e shqitjes së produkteve dhe të kontaktit në postë të referimeve dhe paraqitjeve të ndryshme dhe në postë të takimeve dhe të bindeve. Një nga rrota që ndërbën dhe qëllimin kryesore e ka për promovimin e interesat të biznesit është edhe Lodha Ekonomike e Kosovës. Lodha Ekonomike e Kosovës është një organizatë qeveritare jo profitabile që financimin e bën nga vetë anëtarët e saj, është e angazhuar dhe orientuar në ofrimin e mundësive të ndryshme për bizneset private. Gjithashtu gjithë këto metoda, qëllimi i saj kryesor është që të zhvillojë ekonominë e sistemit të tregut, ekonominë e tregut dhe promovimin e interesave të anëtarëve të saj. Të gjitha këto angazhime dhe të qëllimi realizohen përmes këtyre metodave, përmes organizimit të takimeve biznes, organizimit misioneve tregtare dhe të tjera. Një kontribut të konsiderushme në këtë rritim e bën edhe Aljanca Kosovare e Biznesit. Aljanca Kosovare e Biznesit është aljanca më e madhe e shoqatave të biznesit dhe biznesit individuale në Kosovë. Misioni i saj është që të bashkojë shoqatat e biznesit që ndikojnë në zhvillimin e ekonomisë, në zhvillimin e sektorit ekonomik dhe privat, gjithashtu ndërtimin e partneritetit të qëndrueshëm në mes të sektorit publik dhe privat me qëllim të rritjes së punësimit dhe plotësimit të kërkesave të konsumatorëve. Gjithashtu Aljanca Kosovare e Biznesit ofron trajnime këshilluese për biznese fillestare dhe është angazhuar në integrimin ekonomik të Kosovës në tregun ndërkombëtar. Lodha Ekonomike Amerikane është një organizatë gjithashtu jo qeveritare dhe e pavarur dhe jo profitabile që misioni i saj kryesor është të veprojë si zëri i Komitetit të Biznesit Kombëtar dhe Ndërkombëtar në Kosovë me qëllim të promovimit të mundësive ekonomike dhe interesave të biznesit. Gjithashtu edhe Lodha Ekonomike Amerikane ofron trajnime këshilluese për bizneset amerikane. Një numër i madh projekte dhe shoqata dhe programe të ndryshme kanë qenë aktiv në fushën e mbështetjes së bizneseve fillestare në Kosovë. Disa prej tyre kanë ofruar edhe ndihmë teknike dhe disa prej tyre kanë ofruar edhe ndihmë financiare për bizneset fillestare. Ndërto mund t'i cekim edhe programin USAID-it, BSÇK-ja, Qendra për Inovacion në Kosovë. Gjithë ato në formë kanë ndikuar qoftë në këshillimin e mbështetjes teknike dhe ato financiare. Mbështetje financiare e bizneset vogla dhe të mesme. Do të kuptuar se burimet financiare janë shumë të rëndësishme për zhvillimin dhe për krahin e bizneset vogla dhe të mesme. Zhvillimi politika të mira ekonomike ndikon edhe në kërkesën për të ndërtuar bizneset të qëndrueshme. Siç e dim, ne jemi në një ekonomi, në një shkollë të transicionit, atëherë problemi që ndesh më së shumti është edhe mungesa e kapitalit fillestor në fillimin e një biznesi. Burimet e financimit mund të janë nga forma të ndryshme, mund të janë nga fondet e time-upin, nga hapa banka vendore ose të jashtme, donacionet, investimet tuaja direkte dhe burimet e financimit në forma tjera. Fondet e time-upin paraqesin burimin kryesor të financimit të mbrendshëm dhe në total është fondi është paraqesë burimin kryesor të financimit. Edhe në Kosovë, domethënë fondet e time-upin kanë të bëjnë me të dy raste. Edhe në fillimin e biznesit, gjithashtu edhe më vonë për investimin në rritje dhe zhvillimin e biznesit.
Edhe në Kosovë përfaqësojnë rreth 3-4 të burime të financimit, ku mund të thejtë se mund të thotë se ka një përbërje në 72.4%. Gjithashtu bankët paraqesin burimin kryesor të financimit të jashtëm. Gjithashtu edhe në Kosovë paraqesin me një pjesëmarrje mbi 70% që paraqet një burim kryesor i financimit të jashtëm me një pjesëmarrje prej 70%. Do të përmendur, sa i përket politikës së praktikave të banka edhe bizneset vogla dhe të mesme paraqitin disa probleme. Problemet kryesore janë këto, sepse banka kërkon ta shqyrtoj aftësinë kreditore të biznese, thonë më shkurtimisht se a është e sigurt se kredia do të thejet, në aftësia në rrugë të kamotës dhe afot i klimit të kreditës. Gjitha këto janë forma tjera të financimit që kanë një kontribut dhe zakonqen, por me një pesmorë më të vogël për financime e biznisë të vogla të mesme. Sektori financiar në Kosovë karakterizohet me asete që kanë arritë vlerën 4.3 miliarde euro, që është një rritje vjetore prej 12%. Do me thonë mund të thejmë më shkurtimisht se sektori financiar në Kosovë ka një stabilitet mjaftë qëndrueshëm. Gjithashtu në bazë të sektorit financiar janë që operojnë në Kosovë 84 institucione financiare. Këtë numër më shumë e përfaqëson institucionet mikrofinanciare dhe ato që janë dhënësit financiar. Se përket bankat dhe sektorit bankar, gjithashtu shqyquar nga aspekti i pronësisë, bankat mbi 90% vazhdon të dëmirohet me bankat me pronësi tuaja, dhe 10% mund të thuhet se asetet e sektorit bankar menaxhohen nga bankat vendore. Për të flasur edhe për performancën e bankave në Kosovë, në vitin 2014 bankat, gjithë sektori i bankave në Kosovë kanë arritur vlerën 26.9 milionë euro, gjë që është një profit shumë i madh krahasuar me vitin e kaluar që ka qenë 18.500.000. Se përket institucionet mikrofinanciare, këto janë organizata që ofrojnë kredit të vogla për bizneset dhe individet. Edhe bizneset familjare. Institucionet mikrofinanciare edhe për këto vazhdo të dominohet me kompani me pronësi tuaj, mbi 90% të asetëve të sektorit mikrofinanciare dhe me thone përbëjmë kompanit me pronësi tuaja. Institucionet financiare jo bankare edhe këto ofrojnë shërbimit të specializuar financiare për klientës që në ato të leasingut, hollat, hipotekat, apo mund të ime dhe faktorimët. Një dalen që ka poftu prej institucionet bankare, mikrofinanciare dhe jo bankare, por se të gjitha edhe në institucionet mikrofinanciare, ato jo bankare, normat interesit janë më të lartë se në institucionet bankare. Arsyeja kryesore, sepse normat interesit janë më të lartë në institucionet mikrofinanciare dhe ato jo bankare, janë se bankat është i vetë një institucion që ka të drejtin të bëj kreditimin, të bëj krijimin e depozitave. Këto shfaqen grafikisht trendi i rritjes së kreditive sipas sektorëve ekonomik. Gjithsej vlera e kreditive të lëshuara nga sektori bankor ka rritur vlerën 1.89 miliardë euro. Gjithashtu kreditet për ndërmarrje përfaqësojnë 67% të këtij totali, që bën diku 1.27 miliardë euro janë kredituar sektorit të ekonomisë. Kreditimi i sektorit të ekonomisë, domethënë sektori i tregtisë, paraqet sektorin me numrin më të madh të biznesit në Kosovë. Gjithashtu është përfaqësues më i madh i kreditimit bankar. Vujtësia karakterizohet me kreditim të ulët bankar, por me një normë të rritjes konstante, ku vitin e fundit është karakterizuar me një rritje 5%. Qoftë kreditimi të sektorit të vujtësisë është ulët, por norma e rritjes së kreditimit të sektorit të vujtësisë është shumë e lartë. Gjithashtu është një rënje tek sektori i industrisë, posa që është më të acekim edhe të sektorin ndërnëtarisht, ku ka një ullje prej 5.5%. Kreditet të teksuar ka posa dhe shërbime tjera që ka posa një rritje prej 6.6%, që mund të e më saksisht për shërbime të hotelierë dhe për restorante. Por shqita ka institucionet ndërkombëtare, gjatë 15 vitit të kaluar, Bershë ka nënshkuar 37 projekte me një vlerë 89 milion euro. Dhe ka këshiluar dhe ka këshilluar dhe për të krijuar vende të reja të punës, ka këshilluar mbi 600 biznese të vogla dhe të mesme në Kosovë. Mbështetja e institucioneve, apo më përkatësisht, mbështetja e BE-s është orientuar në tri shtylla kryesore në Kosovë. Ato janë mbështetja në institucionin, mbështetja në financimin dhe mbështetja në trajnime këshillusa apo ofrimin e këshillave. Mund të përmendem edhe të mbështetja e financimit, ku është edhe fondet e IPOS, ku Kosova për 5 vitet e fundit ka përfituar nga fondet e IPOS në vlerë për 560 milion euro. Gjë që mund të jemi përfitues të IPOS, për shkak se
përfitu se e fundet të IKOS janë vendet që janë kandidatët për menim bëjë, ose më thonë, më mësa qështë më thonë vendet të ishë Jugoslavijës. Që kemë në e pytje, i më të ishë. Arsyeja kryesore, sepse institucionet bankore, apo më thënë respektivisht banka, kanë normat interese të lartë, është rrezikshmëria në vend, rrezik politik, arsye tjera, ide të paqarta të biznesit, kolateral, apo më thënë më shkurt, garancioni që e sigurojnë biznesit e vogla të mesme. Me ulin e normat interese, mund të kuptojmë se shkon në rritjen e kërkesës për kredi. Këto mund të them se një rekomandim mund të bëj edhe që të mund të bëjë edhe shteti përmes rregullatorëve të vetë ndikojnë në bankat komerciale që ta ulin normën e kreditit në mënyrë që të rritet kërkesa për kredit për bizneset e vogla të mesme. Çka është arsyeja në krijimin e monopoleve në Kosovë, arsyeja kryesore? Duke marrë parasysh që kemi kompani të mëdha si Devoli Company për shembull, çka krijon një monopol në çdo sektor ka në Kosovë. O, sa i përket fëndirë të pyetjen, sa i përket aspektit zyrtar, nuk kemi monopole. Mi po fuqia tyre dhe ekonomizimi i shkallës tyre në ulljen e kostove ndikon që ato të kenë aftësi më të madhe konkuruese në treg, dhe ndoshta për atë arsye ato kanë numrin më të madh konkuruese. Nuk është që shteti në mënyrë decidive me ndonjë rregullore ju jap atyre privilegjin që të kenë monopol. Por është ndoshta se do të thonë ka qenë kote fundi në për medias do mos për parësi që u jepën atyre apo privilegje që u jepën në dogana sidomos. Është që dogana faktikisht ju hanë rolin kryesor në krimin e monopoleve, së të mos e të devolu kampanjë. Jo, më kam dëgjuar dhe në asë që në kam dhe një lecim të doganave, mirë po më bëjtët për gëllon tim, do është adhe ndohet. Unë nuk di me në dokument zyrtar që lecëve dhe një biznes, ose a në gjithë që të bënë monopol në treg, mirë po unë arsujem pse më bëllon kjesë me të modë tregu disa ndërmore, edhe arsë është është ekonomizimi i shkollës që kanë arritë në ullin e kosteve, ndërsa aspekti zyrtarë në më kam informat që ndështetën direkt ndërmarit.